mirë se dashur, rikthyem sërish bashkë në studio. E tani më me dy të ftuarit special që i kam sot me mua, janë dy sportist, dy të rinj të zellshëm, të cilët premtojnë shumë për vendin ton. Me mua janë Arjan Mahmuti dhe Driton Halimi. Përshëndetje djema dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje gjeta, mirëmëngjesi. Është kënaqësi të jemi mysafir. Kënaqësi është edhe jona t'ju kemi juve. Po tregoni pak më shumë për publikun, ne po ju shohim se çfarë veshje keni dhe çka ushtroni, po tregoni saktësisht në cilin klub ushtroni, çka ushtroni. Cili doni, mund filloni, fillo ti Arjan me qenë se je këtu. Ne jemi antar të klubit të karates Fati në Tetov, merremi me karate. Me karate merremi një kohë të gjatë, por unë dhe Dritoni jemi transferuar të klubi karates Fati vitin e kaluar. Unë më parë kom ushtruar të klubi karates Shkëndija. Ushtroj gati 8 vite. Po ti Driton, jeni njëjtë kaq vite? Njëjtë edhe unë ushtroj që 7 vite. Që 7 vite, kam ushtruar 6 vite në klubin e karates Kamikas në Tetov, pas të e transferova në klubin e karates Fati. Po, si keni ju trajnimet, a i keni gjdo dit, apo si më bani? Po, së tërvit e kemi gjdo dit, kemi edhe palestrën tonë private, ku ushtrojmë vetëm ne. Trajnerion është zotria Lind Huseini, të cilin edhe duam të falenderojm për si shkaktar të sukseseve tona të deri më tanishme. Driton, trego diçka më shumë rreth e sukseseve tua që i ke arrit deri më tash. Unë për herë të fundit isha në garën e Kroacis, Grand Prix Kroacia, ku u ktheva me vendin e tretë, një garë ku morën pjesë 27 shtete nga mbarë Europa, dhe arrita të dalë vendi i tretë, në kategorinë time kishte 75 garues. Po këto ke sjell disa medalje ti, mund të na tregosh për po, se cilat? Unë në Grand Prix Kroacia marë pjesë që 3 vite me radhë, dhe 3 vite njerë kam marrë vendin e dytë, njerë të parin dhe për fundit të treti. Po ti Arjan, do të ndash diçka me ne nga eksperienca jote, sukseset e tua? Mora pjesë edhe unë në Grand Prix Kroatia në Samobor, ku konkurenca ishë shumë e forte, ishë një turnir shumë prestigios, ku morëm pjesë që përmendi dhe Dritoni 27 shtete, ku unë në kategorinë time kisha rreth 60 garues. Unë zhvillova këtë lufta, por nuk arrita deri te medalja. Për ndryshe kam zhvilluar edhe, kam shkuar edhe në garat balkanike në Sarajev, muajin e kaluar, ku po ashtu nuk arrita deri në medalje. Në nëntor të vitit 2016 në kampionatin shtetëror e mora vendin e parë dhe grumbullova pikët për të udhëtuar në kampionatin evropian që do mbahet muajin e ardhshëm në Sofi të Bullgarisë. Dhe kështu me radhë, sigurisht që keni edhe tjera pjesëmarrje, tjera suksese dhe do të keni edhe shumë në të ardhmen. Po tash që jemi në ditë të ftohta, është dimër, a e keni pak më të vështirë stërvitjen, ushtrime që i bëni? Po jemi mësuar. Dhe të adaptoheni në gjithë lloj kushte. Po. Po, sa i përket ushtimit, a duhet keni shumë kujdes në ushtime, me qenë se duhet të mbani peshe në nivella po? Po, ushtimi ka një rol shumë të madhë në jetën tonë si sportist. Duhet të kemi më shumë kujdes se qëfar hamë dhe sa në shëndetshme është ajë që hamë. Si gjdo sportist edhe ne duhet të mundohemi që të hamë sa më shëndetshme. Në të tona, jo mungon të njerë ajo pjesta kur dilim e shoshri për të konsumuar gjera pak, si që dim ne? Po, në të njerë ndodhëm, po. Në të keni shumë kujdes? Po, kemi kujdes shumë. Po tash përmendet që jeni transformuar në një klub tjetër, apo jo? Po. Si që ndrojnë punët në këtë klub? A ka shumë antarë, shumë sportisti, ju si keni raportet dhe vetë vete? Në klub ka shumë garues me përvoj të madhe. Treneri jonë punon shumë me ne. Kemi zënë shoqëri me njëri tjetërin dhe jemi pothuaj si një familje. Ka garues shumë të mirë dhe klubi premton shumë. Po Driton, si ndjeshte në këto veshje, me qenë se ne të tjerët kur ju shohim me këtë veshje paraqiten një pak si të rrezikshëm, u kemi frikë pak? Po, karateja nuk është një sport shumë luftarak, është një sport luftarak, por është më shumë si artë. Dhe nuk ka goditje shumë të rënda, po... Do të sërish? Po,
është pak e rrezikshme. Po ti Arjan, ndonjë sukses tash të fundit, më duket se ishe zgjedhur si përfaqësuesi i vetëm shqiptar që do ta përfaqësosh Maqedoninë? Po, nga klubi jonë, unë isha antari i vetëm që dhe më reprezentohet si Maqedonisë në kampionatin e Europian që dhe më muaj në arshëm. Për këtë kampionat unë pregatitëm shumë dhe veç kemi filluar me stërvitjet. Dritona, me ndonë që duhet gjdo i rritë miret me sport për të pas një jetë më të shëndechme? Po, normal, do të merresh me sport, pamvar parësisht me çfarë sporti, me karate, me ndonjë sport tjetër, por është mirë të merresh me sport, është. Do të thotë ka shumë të rinë cilët kanë aftësi në sport e mirë, po ngurojnë, nuk miren. A keni ndonjë mesazh për ata? I këshillim që të merren me sport, të jenë më të shëndetshëm dhe të arrijnë diçka. Ti Arjan? Edhe unë do i kishë këshilluar që është mirë që të merresh me sport, pa mërësisht se cili është ai sport, të gjesh diçka që të pëlqen dhe të mundosh të arrish deri diku. Po Dritona, a ke përkraje të mjaftueshme ti? Po, përkraje kam mjaftueshëm nga familja, nga shokët, nga profesorët, më përkrahin shumë, më japin një vullnet për të arrish diku më lartë. Arjan? Po, kam përkraje shumë të madhe nga treneri, nga shokët, nga familja, për posë edhe përkrajes financiare, kam edhe përkraje morale shumë të madhe nga profesorët në shkollë dhe pak përkraje nga të gjithë të ndoshta nuk dhe ishim këtu ku jemi sot. Po Dritan, tregoti si një sportist, si fillon dita jote në mëngjes dhe si mbaron? Ditën e filloj në mëngjes me ushtrime, pastaj kthehem në shtëpi, shkoj në shkollë, kthehem pas shkollës përsëri, ushtroj. Kam dy treninge në ditë, ushtroj përsëri në ora 7 dhe pastaj në shtëpi. Ti Arjan, apo e njëjtë si Dritoni? Po e njëjtë, pasi që të dytë jemi pas ditë në shkollë, shkojmë në mëngjes, bëjmë stërvitje, shkojmë në shkollë. Pas shkollës prapë në stërvitje edhe. A e keni të vështirë të arrini që ty edhe mësimet edhe sportin duke pas, do në të ushtrimet shumë të gjatë ditës? Po, është pak e vështirë, por me gjitha të mundohemi. Më shumë ju përkushtojmi të dyjave, edhe shkollës edhe sporti, por... Arjan, ti e ketë vështirë të rëbalesh në këtë gjë? Po, është e vështirë, pasi edhe sporti ku merimi ne të kushton shumë ko, por ne nuk janë në shkollim shkollën, pasi që shkollë është edhe primare. Dhe mundohemi ti që t'i arrim të dyja. Në thotë këtë që e bëni me vullnet dhe natyrisht që mund t'i arrim një gjitha gjërat. Po, ku është një vetëm pas disa viteve? A me ndoni ta ndërprit një sportin apo du t'vazhdoni? Jo, nuk mendoj që ta ndërpres sportin. Mendoj që pas disa viteve të jem garues shumë javë dhe ndoshta me dhe një rezultat nga kampionatet botërore. Ti Dritan? Njëjtë edhe une mendoj të arri diqka të bëjmë një kampion në të ardhme, po ashtu do e kem në qershor kampionatin shtetëror dhe do të grumbulloj pik që të shkoj në UMAK dhe në UMAK do të fitoj dhe pastaj mbahet kampionati botëror dhe do të marrë pjesë atje. Po në trego pak si është kjo procesi i grumbullimit të pikëve, si shkon me shumë ushtrime, pastaj me gara, deri sa të arrish atje ku dëshiron të? Kjo shkon me anë të pikëve, në një kampionat shtetëror mbledhish disa pikë, dhe pastaj duhet të kalosh vendi parë dhe pastaj shkysh në UMAK. Pasi të fitosh në UMAK, ke të drejt të uthtesh për në botëror. Po ti Arjan e përmend dhe që edhe ti e zgjedh një ndër përfaqësuesit që ke të na përfaqësosh, a ke pas të vështirë deri sa ke arrit në këtë titull? Po, ka qenë shumë e vështirë, ka kërkuar shumë punë, por nëse dëshiron të arrish diçka është e mundur. Do të thotë që dohet vetëm me punë arrijën gjithta. Po, a keni ndonjë gjë gjithë këtyre viteve që mireni me sport dhe një gjë cilën do t'a veçoni, që e keni prietu me bukur ndonjë pjesëmarrje, ndonjë aktivitet, ndonjëri nga ju? Apo keni shumë dhe tani nuk ju kujtohen cilat të tregoni? Për mua ka qenë më kënaqësi kur u bënë nën kampion balkanik, në vitin 2015 u bëra nën kampion balkanik dhe ishë një kënaqësi mjaftë e mirë për mua. Ti Arjan, s'tu kujtohet? Për mua rezultati im të më i madhë dhe rritani është që të jemi reprezentuas për kampionatin Europian dhe kuru
kur e mora vendin e parë në kampionatin shtetëror, isha shumë i lumtur. Na drejton 4 vite rallazi, më sa e diun ti ke arritur ta fitosh të njëjtën çmim. Na tregu diçka më shumë për këtë pjesë. Pra 4 vite me radh jam pothuajse në çdo garë marr pjesë jashtë shtetit, këtu në Maqedoni, në shtetet e ndryshme dhe kam rezultat mjaftueshëm, por shpresojm të kemi ende të punojmë dhe të arrijmë diçka më shumë. Po përveç sportit, a mirën e me ndonjë gjë tjetër? Po ju mjaftam, se nuk keni shumë edhe kohë ju sportistat. Tani për tani jemi përkushtuar më shumë sportit, po nëse gjem kohë edhe merrem me diçka tjetër. A po keni kohë të përkushtuani edhe shoqërisë, dilni me shoqëri, targëtoheni? Kemi kohë, po më shumë i lëm ana shokët, se tani jemi përkushtuar më shumë sportit. Mundohemi që të arrijm diçka. Arjan, si mendon? Keni kohë mjaftueshëm të dilni me shoqëri? Tani si jemi përkushtuar mas stërvitjeve, mendoj se kemi më pak kohë që të merremi me shokët, po. Qen kohë edhe ajo. Po, për gjitha, nga pak mund të arrini. Po tash ju si dy sportista, si dy të rinj që tani më jeni në moshën e pjekurisë, a mendoni se vendi jon po ju ofron kushte të mira sportistëve dhe po i motivon për të vazhduar më tej? Këtu te ne, edhe pse kushtet nuk janë aq sa duhet, po ka talenta, ka sportistë që punojnë shumë dhe mundohen dhe shpresojmë dhe mendojmë si një ditë do të ja dalim. Po, pa dyshim. Driton si mendon, a mendon që kemi kushtet mjaftueshme? Njëjtë edhe unë mendoj se nuk janë kushtet mjaftë mjaftueshme, por shpresoj që të arrijmë diçka me këto kushte që i kemi, të arrijmë diçka. Po ti ma qështri që e ke, a shedat i potencial të ekë shokët e tu për të marrë me sport? Unë e shpesher i këshiloj i thëmë të merren me sporte, se disa të merren me sporte. Ju këshiloj dhe tjerve të merren me sporte. Me sporte të ndryshme, pa marrë parasysh jo me karate, mund edhe me karate dhe me sporte tjera, por... Po ju jeni nga Tetova dhe si që ndron puna në Tetov? A ka shumë sportist? Ka mjaftueshëm, ka futbolistët talentuar, kemi karateja është e zhvilluar në Tetov dhe disa sporte tjera. E po, djema, na du të nga tregoni pak, du të nga shpallosni disa nga ushtrimet, më interesante që të regoni, cilat janë ato që i bëni ju. Që të regoni, me fjalli, ju të këtë të qoni, sepse ne kemi frikë, thash. Apo nuk mund të cekni? Po, disa nga ushtrimet më zbavici janë kur bëjmë lojrat të ndryshme gjatë stërvitjes, ushtrimet kondicionale dhe kështu me radhë. E pra djema në del nga dalaritëm edhe në fund të emisionit tonë. Unë ju falemderoj që ishit këtu bashkë me mua dhe uroj të keni shumë suksese dhe të shihemi sërish bashkë herave tjera. Faleminderit. Faleminderit për ftesën dhe shpresojmë të takohemi sërish. Shpresojmë. E pra shikues të nderuar, ishte kjo e tëra që përgatitëm ne sot për ju. Uroj që keni kaluar bukur e ne takohemi sërish nesër bashkë në të njëjtën kohë. Deri nesër bashkë, miropafshim.